Roman se i shpupi tim, ka të ndypëm. Të rabe në të nëgjë bovi që e tash të gja, një të lauf, që a i mi i kështë kaluta. Ska shde i strone pjenk në delikat një voa, të robo në ndekëh, për mi oqë të moqë, së në shua që jak duh. Vjat një shë zapach shaket në rrush, po drogat diamentów i złotych kup. Spleślone serca w eleganckim śnie, gdzie luksus i uczucie są w harmonii dniem. I gdy gwiazdy powoli gasnąć będą, serada miłości niesie się śmiertelną melodią w Monte Carlo, gdzie syn się rodzą. Pod niebem, co nasze dusze, w elegancji kołysze.